LSD-m ja i dha dritë jeshile propozimit të presidentit Gjorgj Ivanov që Anita Bezhoska të jetë guvernatore e Bankës Popullore. Partia në pushtet dhe koalicioni këtë ide vlerësojnë si pozitive. Në njoftimin me shkrim, koordinatori i grupit parlamentar të LSD-mës Tomislav Tuntev tha se personalisht konsideron që Bezhoska është eksperte e dëshmuar dhe profesioniste në fushën e saj, e cila meriton mbështetjen e tyre. Nga partneri i koalicionit BDI-a sot morën përgjigje të shkurtër se janë duke shqyrtuar propozimin. Pas qëndrimit të LSD-mës shtrohet pyetja nëse shumica parlamentare dhe koalicioni qeveritar edhe më të janë stabil, deri më sot nga BDI-a por edhe nga LSD-m-ja, jo zyrtarisht deklaronin se kanë qëndrim të harmonizuar dhe se favoriti i tyre është Fatmir Besimi. BDI-a ka vetëm disa ditë për të marrë qëndrim final pasi të hënën në kuvent pritet të zgjidhet guvernatori i ri. Qëndrim zyrtar rreth kësaj nuk ka as vëmëroja opozitare. Ndryshe Anita Angelovska Bezhoska, e cila për momentin është zëvendës guvernatore, është propozimi presidentit Ivanov pas tërheqjes së Dimitar Bogov nga gara për koltukun e Bankës Popullore. Bogov në krye të këtij institucioni financiar do të jetë edhe 4 ditë. Më 21 maj deputetët pritet të votojnë propozimin e Ivanovit dhe nëse Bezhovska fiton 61 vota, do të jetë gruaja e parë guvernatore në vend. Mandati i guvernatorit zgjat 7 vite.